Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në ecmajllovin e dytë të kësaj jave. Lul, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Valon. Mirëmbrëma, djemt më të bukur në Shqiptari. Mirëmbrëma, vojza. Më të bukur në Shqiptari, se s'ku gjatë për grusë, më thonë, më të bukur të bitë, mirëmbrëma. Më të mirë të mbutë. A, Lul, bravo. Jo, besë të thonë, shpo qashtonë, jo që go në grusë e kam gjeluze, e më kuptonë, kështu që... Hajde, vazhdojnë. Shkujnë amë e zmejlo. Po, që shkujnë ke niste djemve mi dhonë komplimente se? Djemve komplimente qikave jo, ku ke po? Ja, me një pozicion të zotë një jësë, edhe kështu që i takon një komenti mirë për djemë, qysh? Okej. Kështu që e meritojnë djemë. Mirëmbrëma më Antigon. Përshëndetjem për gjithë juve. Falim djerë. Dash, mirëmbrëma shfyze rastën të arroj fesën gjithë shqiptarëve ku janë anë bon botës. Faleminderit shumë, janë festat e fundvitit, është atmosferë kështu tamon love is in the air, që thojnë dashnia është në air, gjithka duaj më dasht, po që selam të na të mirat. Mergem. Kapi çansit. Çashtu prap. Topi i ri. Miq. Takimi i dytë i kësaj jave është një takim edhe ky shumë pritur. E keni pa mram, është takimi në mes të Ines dhe të Mergimit. Një takim i cili gojanja 2 muajt e fundit na ka qit të lashe mas takimit par, duke refuzu kështu Mergimi Inë në radhë par, mas në Inë ato majtë qëndrem, mas në Mergimi të dashë mi bojë gjelaz, i ka nul pak ato kuburet, edhe që ato kuburet që i ka nul me zveti, në shku kanë ushtru atje me gjujt në ku kanë majtë takimin, në poligonin e shenjtarisë Fazani, cili gjindet këtu në Prishtinë të Palati i Rinis në qendër, një poligon i mrekullueshëm me gjitha mjetet, pajisjet i licencuar nga ministria, nuk e kanë fazanin vetën e Prishtinë, kanë poligone qëntarisa dhe ndrenas, kanë poligone edhe në Skënderaj, kanë 4-5 poligone që asun vetë si di, po ju mundim i përcjellë të në faqen Instagramit, me thonë bojnë edhe shqitjen e armëve me licencë, ju pajisin edhe me licencë, nëse do një me u trajnu pra të puni kryin kretë, e pse jo edhe me ushtru e kanë vendin ku mundi me ushtru, gjithmon në përkujdesje të instruktorve të cilë gjindën atje. Shkojmë një minut me takimin edhe këthejemi prapë këtu. Pra qënë të ja? Pa tjetë. Moj fjallë, pra. Fjallë të moj. Më kry. Edhe tash më në Turkive shkumë. Po, jena njës. A i shekon e gashme me ardhën, me lënë biznesin që të qeki i ketë punë me ardhën, në Gjermani me jetu. A mën tjera bi, a mën tjera bi, non tjetë, non tjetë, taj këna bo. Edhe, kur u gjëru takimi, unë kom qenë aty jashtë, kur du Lina, tha, dytë këna qitë non tjetë, non tjetë, ta shna me të parën, s'këna mujtë tjetë që shtatë që me bo, këta non tjetë, non tjetë, kur shkaj, qëtu këshin pas letrën. Pak mi zgat doren, pak mi zgat doren, në redit letrën qëto. Ja, shtyshme të gju në tëtë, e ka po me fjollë. Kryesoria numrat i kena pas njejtë që tha nuk ndodhin kësi rastë, dhe me thonë është rasti veçanë. Me fjollë e ka në bërë, sigurët. Po shka dhe me thonë kjo, adi ondra dimi interpretu, po këto... Po ta shtë dimi interpretojone. Po? Që numrat Antigona interpretu? Numrat muj mi interpretu, edhe nënëshi edhe teqshi, nënëshi ish numri njëni prej kodeve me të cilin universi ka kryu tokën, edhe jetën tokë. Kurse te që është Jupiterin finit. Kështu që nënë dhe te në të dy rastet në prodhon një te që, te që është shenjë infinitit e dini pra dhe është përjetësi. Përjetësi, aaa... Dhe më thonë, përjetësia është kur dishka nuk ka fund. Pam. Dhe më thonë që të lojna që i kanë bodhe, është ta që jo për të bëjë gjelësë pas kënë me pas fund, që është të bikopta jo në. Dhe është pëlqejta kimi? Po. Në përqeta kimi me thonë drejtën, dheri tash të dy pas kam pas një mshefëci, po një një tjetërin, me ardhë shumë interesant, dhe mund ke takim kogja fillimisht, ke do mund takim të qarus, u qaru me do gjona, me pytje, pas taj kishte kogja shumë një afërsi me zvete, kanë qelë do tema interesante, dhe mund, po i bjena se gjithë mund me thonë këtë takimi maj mira, po
Muj me thonë që me të vërtet ka qenë takim shumë I mirë, pa asnjë kritika, akuzë, diçka me bë, se gjithmonë shkojnë anormal kur I shohim do pa drejtësi në takime, po mënojnë se gjithmonë me dalë me edhe të tjerët me takime domosë serioze. Nuk do të thotë vetëm të ketë temat në nxehta, po kjo është ajo që tregon një siguri mes vetes. Te mergimi nuk më pëlqeja pjesa nëse mendoj që do të kenë gjithmonë përbashkët diçka kur I tha, a do në me shku me Grekin në Turki, por diri sa e mendojnë kjo që do të ketë diçka në talën me inën, nuk më mërmenja që egzistën një shqiptarë edhe I thëtë grus apo do që zvete që shko me një kandidat tjetër ose medikan në Turki. A lasin bo qëftë? Po mirë, po mësë e kanë talmën, po mësë kena është edhe provokim ajo. Gjithmonë këto provokimet, kur I shos I mendoj takimet I këshyri mirë, kur I shos këto provokimet që I bojnë, ma prishim pak atë parë seriozitetin e mendime, po thjeshtë... Me këshyri në është api një aspektit, atë provokimin e patë, so mja njësë muhabetit me bo kë një propozim të tjilë. Në është edhe aja mu me gjudë, më thonë, me një fjallë dhe me kuptua dënë me shku bashkë. Qështu e një si, Ardi, kumni që I këshe paston diku du me shku në tërshi, të kësha qunë tërshi. Kumni që I këshe paston një onët që të pëlqenjë që ta fistona, ati të bleqët fistonë. Kumni që di me gatu pite, ha u kluginë, prasën pite. Ose I ka ordinati, më thonë, direkt, a shkujmë Turki edhe e ka sjellë. Ana sjellë se ka bërë atë lëvizje. Grekim ka thonë ta kem kur jam kon me të, tani ka dashur me thonë se s'ka nevojë me të qiu grekit që janë, domethënë. Thjesht unë ju përgëzoj për takimin, edhe shpresoj që nuk do të keni në mesin e juve absolut të tjerë. Si çift shkoni shumë. Kjo është ajo kryesore. Faleminderit. Ala fillimi, ala fillimi. Po, da. I kishim marrë edhe mendimin Antigonës, mandej Mergem dhe Ina. Unë e përdu me thonë ato që e thotë Samedi regulesht, a ju kom thonë, a ju kom thonë, unë e ju kom thonë që Eltoni edhe Elhemja në qefte, kajnë mu po qefte dhe mërgimi e ina, kështë unë e kom dje, intuita jeme ka folë këtë, po shpresoj që këta dy janë bo qefte me qenë se Ala nuk e di ma janë bo apo ja, si do që tjetë jam gëzu që e kom pa mërgimin mëtë në fund të shlirum në një takim, ka qenë bajagim ma komodës në takimet tjera, Për inën jam gëzu shumë, se mas dy sezonave sefte e pash një takim vërtet I cili mund tjetë në mërëna kurnizave të këti koncepti. Bash që ashtu si më shtrima. A për ka pun, ka fish prit? Mërëna këti koncepti televiziv, ina me në fund u shkri zonja Frozen, Ja ka njësë s'pa ku mu shkri. Edhe si takim përrim premtus, vëllën është premtus, ala nuk ka diqka konkrete, është bukur të shku, mrena regulave, qka dihun, edhe të mentalitetit ton shqiptar, po edhe dy trive të cilët jetojnë në dy skaje farët ndryshme, njënin Prishtin tjetër në Gjermani. Besoj që biznisi I përshtatet se kjo ka qef gastronomin, ti e gastronom me profesion, kështu që edhe këtu për shtateni e une nuk e ditje të qka mi thonë ajo pjesa që e vetën a ke mëndu me kriju familje ina me sa e kuptova unë nuk e kuptoj fare mirë pytjen sepse kjo e ka kuptu që ti e një karieriste një vajzë që ti intereson kariera ma të e për edhe aja ka qenë pytja të cilën ti nuk e të duk pak e qudichme pëse ta bani Me në gjithat shumë bukur I keni amortizu edhe ata mos mërveshtjet, bukur ka qenë, më pëlqaj. Ato pytjet për familje duhet në takim familjar, apo dash? Po, po. Së konë këtë takim bashkë familjarë, në lëllë? Pa, po, një komend vogël për takimin, e kom po një takim shumë të mirë, jashtë takim e ftira. Mërgimin I djoli mirë, një djoli sinqertë, edhe ku të folë dishka e banë, për pjesën e Turkisë që thakë në që me shku në Turki me mërgimin, të sigur të ki. Shto që te inja kom po dishka shumë një ndryshim të madhë, së jam të besu, hala, a është që kjo inë, a kush është, kësoj një fjollë s'ke mujtë një ndzirë të iguës, e lemu mja kofë dorën, së kur mërgimi që e ka kofë dorën, e ka morro për vetit, e kom po që e ka një pëlqim mes një unë tjetër shumë të madhë, edhe inja, ku ti shkon dikojnë angatë, shto me sa njone, nuk largohet letë, kështu që mërgimi du të me ditë me rujtë inën,
Kështu që mos ja tha zemrën çikës se i e ti pëlqy. Nëse em do po one, kështu që ti mërgemi djoli mirë, po ta kanë imponu tjertë që ti me dollin në kornis tjetër, me kalu për shambull me takime me vojza tjera, po ju si dy shkoni shumë si qeft, ju roj fat njëtë, kështu që s'kam koment për këtë takim, muni me full edhe ju tjertë, une që ka shdishtë me. A ka, ashtu kryu një lidhe me si juve dyve? Apo ishte vetëm një takim i mirë? Po nisë në prej qifteve të tjera cilat ka, po kryohen edhe që po kanë kontakte, unë nuk e dija keni kontakte mrapa kamerave, bëni ma beta joa. Një natë në grupe kam një unë të, o mërgim, hajde me mund live filat të i tërë. Ata lojvat e TikTokit që në meten. Pika power. E dina jo unë e ina qëfar karakteri kena dhe na nuk dojna minni herë. Do me thonë, nina pak i bëjna hapat pak ma ka dalë, ajde. E kem pa. E, nuk gut me, pa u siguru një erë mirë, po që kena pëlqim, une kam pëlqim për inën, kjo vrejet, edhe që që ja kumë bëhe dhuratën, gjysën e zemrës ma ka morë kjo veç, e për gjysën tjetër... Që në kamera, fraje. Për gjysën tjetër, me kalimin e kohës plëcot, në ashtë edhe gjysa tjetër edhe... Bëhet bashkë si kjo. Bëhet bashkë, për qatë. Orë gjysë zemra si më do kësi pintë. Ajo, speci. Jo gjysë zemra zvalon. Okay. Dhe me thonë, nëse bëhem na dytë bashkë, kjo vjen edhe gjysa tjetë. Më do kësi gjysë speci, ajo logo që është Letsohet. E pintë. Sa bukur dhe kjo simbolika që e mban dhuratën, shumë bukur. Kjo dhe me thonë diqka. E vlerësaj. Po pse e shile, as ka nëj kuptim. Pse në gjyra e shile, as ka nëj kuptim. Qëpar jeshile më duket? Drita për drita. A, në drita. Në gjyra. E gëzof, që ashtu po ma qëtë mu jeshile. A, është original, mu s'ka drishk. Jo, jo. Original, a mu s'ka. A, okej, se t'ashtë mu se. Mu vjetë shumë i prej inës që prej fillimit e ka mojt atë përqimin për mërgimin edhe s'ka hek dur kur, se e kom për cilën sezon e parë s'di, se kom po që ka pas nëjë përqim, qashtë sinqert, si kur që t'ashtë. Edhe këtu që, kështu që bravo i kuft për këtë pjesë, edhe kom pa prej fillime që e ko, atë përqim për që ata, kur e shone një vajzë, ose një qikë, se vajzë dhe që shumë duket, një qikë, kur e shone që e ko një përqim për dikë, në ne, sa do më konë të shka, në nuk thëllu, në avdin, masoj, tërhjek në. E saj për këtë punës të Turqis, unë si kom thonë takim inës, po i kom thonë në grupë. Aty, e po vjen mirë që mërgimi e pas ka kop këtë detaj edhe ja ka bo pytjen inës në takim, kështu që stasht i po binda që dhëtë kanë përshim sinqer njënë me tjetërin. E teja, nuk shkoj dora atë natë në grupë me shkru në Dubai, po në Stamala? A shka dhe ka daldoni, a thash, pitë Turqis. Një mu qikës pak, ose në Maldive. Se dita, nuk e kom di që e ka kop këtë detaj. Se ka tip që është të ledhu dikush. E, bra. Shtu që i në hupe. Deshta me qunë Spanjë, po e hupe të ashtë. Se dhe e rësë shumë. Spanjë në Turki. Jo, kënë Turki të ashtë. Unë deshta me qunë Spanjë, kështu që të ashtë. Masi je teme këti takimi dy herë. Një herë që është përmenë të timi, edhe herën e dytë të ka përmenë sepse kjo pak u prekë që Ina ka vendos Në qelë, jo, teltoni ko, kam falë, ti e qelë të ina teltoni. Kështë që këtë pytje ja boj me eltoni, tash? Elton, u po një gjelozi se dia, a mu i mi thonë, po një farinati pse është qelë ina të ti e jo të mërgimi? Nuk besë që gjelozi se e përshive të qarë që këto po kryojnë diçka bashkë, mu më bëtë shumë qefi se Inën e kam i kesh pa ashtu dhe mërgimin, janë nga 2 miqtë e mi më të mirë këtu, e du t'i shaf bash, biris atë 4 kënë që nuk du që t'andaj, biris për e thë mërgimin, t'i për e ftesi t'i kim t'4 në Turqi, dhe ishte më bugur. T'4 t'i Turqi? Po. Oke. Edhe nuk besa që ishte gjelozi, mu më vjen mirë që Ina e shpreu edhe tha që realisht më vjen mirë dhe jam i lumtur që kam bërë të ndjehet mirë, po nuk besa që ishte një gjelozi nga anë mërgimit, se nuk ka arsye, kupton, nuk... Ideatorin e Turqisë, apo merrni me fitja ju. Ti je piloti se shtek që vozisë s'ka. Mirë ki. Po mirë, kur tha 4 ditë në Turqi, mendove për këta dy ti edhe kush? Unë. Po Elhami më për kushtet. Ah, Elhami, okay.
Qa u bo mërë burë që dy ditë, hala Elhami, Elhami, unë jëmë suti mas një ditë e ndrojë. Me qa për shofën, kismet një anarë për duhet du marë kandidatë të rije valonë, se për ikim në. O, kismet jënë të pritë, veç në shoni karikat jo, se të pritë janë. A për ikim u mërgim, katër këndshë. Isha Allah sa ma shpejt ju për cilën. Pse? Në dhe thabja na një i rio valon. Po dhe po. Ja, mire kështu atë një, zatë. Pse nuk po ki zxedhe këto, a shka? Jas, ja. Ketja kanë gërdit. Samet? Se të që e lëhom ja pikëshirë këta dhe diqish si, fësht, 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 një farë gjelëzije, po. Po nejse. Po kemë bërë Samet, po kështë të qimë bërë burun, kështë të qimë bërë anet. Ja, ja, fësht, fësht, fësht. Allah, zotë në rrë. Qëta, nejse, po për ta kemë, dhe ishtë me full. E këmë, veni ishte shumë i mirë, pa thëmë parë. Që, e këmë po, veni kesh shumë i mirë. Po, veç, me kalëzo drejtën, i në më kaftu, sërëzështë. Pasha zotin po. Po, kjo është eftoft vetë. Ja, ja, më kaftu, se kur nuk e këmë po për me, qështu që ko përqim që e dëmë për me një djollë, së kur qësa jere. Se këm po, që se jere seriosisht. A i një cigurët më burë, se të në pëthuni për shijet i në... Po, po, ja, ja, e këm po... Me si ka thonë e kush pi publiku, të vishtis për pëlqen kërkon, duesh me dalë për emisionit, ose me si ka thonë moderatori, duesh me dalë për emisionit, tash për ipet kjo, që përndzejat... Një mërgim shumë më ndryshe. E këm po takimin, unë ka pëlqyj diqysh, ka pos pak sulmime... Për gojus? Po... Këta dë njerës janë dyqysh karakterin e fort edhe për shtotën gastronomia dhe njëtër në përdeqme i kam shuk të mirë kështu. Edhe pak i të qërës edhe i takimi... Ka dalë vërburë, pëse u bo me inën që disa për jo thome edhe këj vetët i tha karakterin e fort. Karakterin e fort... Ja, ja, këta janë për me, se... Këj desh thashtë në ka kalzu karakterin e fort. O, dyqysh e... Këj takimin e kalun ka bëjga me banane, o te. Qysh karakterin e fort? O, ta shtejna u për shtotë, po, Urno. Edhe, jos, ka dalë se sekrita, diqysh edhe që këtë takime, pse për qdo takim po bëmë diqysh si përgojur, si spedisë, në peku pëtaj. Përgojus. Po, përgojus, që ashtu. Se, ane... Shake, o sa me, shake kjo. Shakan përgojizu. Pa, i diqysh e gjdo takim, që e lomë një mohe të bo, po, ja, kë, ja, ja, em, no, se di pëse. Po, mërë dhe po i natë lidhe një këtë, duhet me folë për dika. Një, po, diqysh, speshet arsëshme, vëllaj, qërë, takimi më ka pëlqy. A ta që, edhe, sig... O, veç ta krybe për takim. Edhe për nga puna, edhe kështo, isha shumë për shtatë, që mishola dolin qeftë, kështo, e bëde, që ka që. Okej. O, shumë zdi. Në gjem dashtë me folë, a i një të ushtu që i ka me zveti? Jo, kërë se qa flet nuk e dy. Unë mësu mu kap kur të fulli unë gjithë konë se i dhe. Nuk e di se qa flet, a kupton, rri se gjithë që ca zhurma këshu këtë në këtë. Pa lidhja. Ka qef me pas vëmëndje, por në momente që nuk jam për këta. Për ti e vëmëndje në marra? Jo, prej me e s'ke shansë. Pas nuk e marrë prej ti e? A s'ke shansë, vazhdo. Komendo bëja u i u këtë. Nuk po ndrit gjë, pra ne po them. E kam takimin, se më interesu me mingut për lamet të këtëne. Kështu që duke komentu takimin, më nësesh, tani ma vonë për lahën e... Letë për lahën ma vonë, për tëtina. Kusht do me fullë, mërgjim dashtë të me thonë diqka? Pëmendë dhe ta zhvalon. Pat. Ma qëtën pëmendë dhe se di arova, vëllojsh. Qëtë thash, nuk e ki karakterin e fort. Ah, po, e pas ke majt men. Qëtë bo, ban rrugë gjotit. Jo, që Shë ka pos lidhe ajo. Ti nevoj me folë për takime tjera, për takim tonë. Ooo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 o
mori bananën. Po tani duhet me dalë të takimi kësajna. Po edhe ju gjatë takimit juaj, kështu që qofse ishte takimi ju të dyve, ju s'kishte. Balon qofse ma jep mundësi ndaj çik me adhon bananën çështu ngoj, pse? S'ka lidhje ajo. Okej. Balon, lutem, mbaron takimi me bananën se ka kalu. Ka kalu, po doshta më kallxu që kem pa edhe mërgim tjetër, nuk kem pa vetë çit mërgimin që po i tutë ti në ska pak. Jo, s'është çaj tutë. Ha, jo, a, nuk është tutë, çka është? Ka respekt, ka respekt edhe din që Ina është pak ma e ronde, nëse më hup dhe me thonë s'ka shanca me më këthy ma. In, e kemi pas një petrit, e marrë shpesh shembull, që ka qenë gogja avanturisë kështu, po momentin kërë dashënu, ka ndru krejtë. Jëm të e vrejtë njëjtën rrugë të marrë mërgimi. Mërgimi deri para një javë dy, nuk i mujtë mi thonë të që shto shuj s'ki nevoj me folë. Jo, nuk dashta me i thonë shuj, po se kjo ka respekt ndaj meje, nuk e shoh ato që tutet, asë njëherë. Edhe
Se kena pos po, takimin, a dy që me thonë, kjo me më thonë shuja, për dënë, se së konë fjalla për neve dëve, dhe puna Petritit valon që thave, po, une kam pëlqen për rinën, po na nuk dojna më njerë me botë ma dhe këtë punë, që jojna në lidhe, si eltoni me Elhamën, nëse najsen, na shkojna ka dal hapat sigurt, po kur ta vendosëm, ta një vendosëm kështu. Qka ju nalë me bo një lidhe shpet, qka ju nalë? Shka në nalë, shumë sejnë në nalën, se alos se këmë njoftu unë e inën që me thonë privatsisht tash, si këtu që dalin tjerë që njoftuon jashtë të misionit, unë e inën e një ma shumë mes kështu në mision, po du me thonë. Që ta pra, mi që thash unë në fillim, që për i takimi tonë pëthojnë o shfaqifti, po këta nuk kanë komunikim për i va. Ani, s'ko lidhe, s'ko dërtë komunikimin, sa i vrejt që o pëlqimi, po për qatë po thamë, mina pak ma... Ma të stej për pak, kadal i shkojna kësaj punë, nuk dojna më njerë me ranë kurs, do me thonë. Edhon, me nëjë që ma mirë është, ma se jena në emision të njoftu, ma mirë është krejtë sanet mi posë shtu, jo jashtë, se tani s'pu kanë që me folën të akem, kur po dolin të akem, po jesin pas një fjallë si pikry krejtë privatesht. Një fa respektin dhe i publikut, sepse këta e nartë për qëtë punë këtu, edhe është mirë që i bojnë, që publiku me qenë i njoftu me zhvillimet e lidhje suj, nëse keni vendosë marëm këtë emision, kjo është ka pata më thamë. Po, urna, Ljoll. Për qëtë pjesën e mërgjimi që tha, emisioni është për qëtë sen, du të marë këto më njoftu. Sko, komentet nuk ipën privat, nuk folët, nuk bon senet privat, bon emision. Pajtona me ju, po masi është në pyjtje pëlqime dhe dashënisë suninalë. Suninol as baba as nona kur dojnë mu dashënu, do? Suninol. Unë thashe në amatira për televizion se më pasqenë profesionista nuk i bojnë këto lidhjet jashtë, po presin me u shfaq këtu këtë senat, sepse deri sa po ndodhen shumë gjana na përshkoj me dvjetre, na shumë jo updated për dalim. Okay. E nësë për del takimi këta veqin prish një herë. Kjo është e mirë. Takimi të zhvillu, ato janë prishat, në regullë që shumë, edhe unë dhe më fornë. Ma lepo u zhvillu, dirësa kartë koha mu gjiru, takimi trier janë prishat ndreqë. Po. Në mision mu njoftu, jo jashtë. Nëse mu një. Nëse mu një. Mu po më përqenë shumë që janë të njoftë që shto kadal-kadale, se mi këshyë që tash këta dë, o kanë ina me vendast, edhe e ka ditë për sfilimit, kush u ti pëlqy për neve këtë, e kjo se ka ditë, dhe nësë është ishka kesh, po kjo e ka provu njërë me njënën me tjetërën, edhe shamë ka pëlqy shumë takim se që kjo punë e Turkijës, kjo vesh ka dzënë se mërgimi edhe pse s'ka kalzu, po është shumë i koncentrum, që ka thot Ina. One këta se kum vrej hish, as one qatë shumë edhe nuk rri në grup, po kjo që e pas ka një që ta, e pas ka mojt men, plus edhe ja ka bli një dhorat, edhe ka pas edhe të pak sulmime, e ka afru në pak nga të vitit, tani edhe Ina, në qështu Inën se kom pas një herë, unë në sesonë në pas jam konë këto, mu ka dok gjithë kështu e ftoft, qështove të misfrozen, edhe në qështu ku pe kalëzën kjo karakterin pak ma botë, po do këtë dëshish ma simpatike, mu po më përqen që shto që po ka dëzosh ma shumë. Po, është e vërtet, veç edhe one diri sa të ndjej nuk e shprej, dhe me thonë, qatë momente kom ndjej, këtë tip jam one. Po më përqen shumë, juroj veç sukses, edhe veç për para. Akime, për takimi? Për takimi më ka përqy, e pash një në kejt tjetër, ju atë njënën që e kom njoft, edhe mërgimin që ashtë Qak pas këtë menu ju për njënën, që jam krejt pandinja. Një person që nuk qelë shumë me gjithë konë, e kuptonë? Pa normal. E përse që edhe Ina dhe mërgime ju dërzu njën një tjetërit, shala kanë suksese, i roj fatë, gjithë mirat. Mes ju vjen keq mi thonë njënës ta shka dëni, se për ju thëtë qas pas kanë menu, mi thonë njën jo se thash bashkë. Jone, nuk menova keq, ta shumë njëri mbëllë. Mon, nuk më njëmi hup inën. O hupina. Jo, më thash, njeri në gjithë dhe kom respekt shumë për inën, i uroj gjithë të mirat dëve, i shala dalin qift, edhe besoj që kanë me dal, gjithë të mirat. Let's wait and see. Po i mënë se harrova që i bardhi kur ka ardhë, pëlqim ka shprejhe dhe për inën edhe për Agnesin. Të dyja kanë qenë synimet e tuam. Këtë keni shpreja, dhe pëfëllni që shtu ju kalëzhen darë, se më konë kanë mi thirë. Unë e s'ku pas pëlqe, ma s'ku pas pëlqe. Jo, Sametin se ma prish dorsmën, jo. E inë. Sametin të parin. A do një më në thirë në dorsmë krejtë ve? Po, krejtë. Edhe kush ka pas pëlqe? Krejtë edhe ata. Krejtë. Mërgjim?
Pa hirë, që fëse vjetë dhejtë e dorës, ma. Edhe këtë tasha kanë pas pëlqim. Krejtë bashkë, këna më këtë bashkë kanë. Këna më kënojë gjithë. Po. Shkupë. Ej. Monin manë, monin manë këtë punë. Adhurimi ka me... Po, adhurim? Ja ke njës fitnessit Body Hub, o adhurim? Të thonë. Valen, të e cej kesh fulla me trener kërë posh me erë takimin e dhash bruda zvimo anulloje. E posh takimin më kam bëllqy shola ju e të mirë, Valen, unë e kam veç një këshilë për publikon, asë e kam për këta dy, asë kërkan. Mos ngoni, mas dikujna që për të mejtë për juve, qikaq? Se ti që në kënë gajtë mas meje? Në, është shiriti atë të fitnessi, Valen, që ngojnë. Apo, a i ke shky në i park puca ala për mu? Të ngajt, kështu atë kanë shky. Se kupton se pak rritë. Jo, në për kuptoj, po pa shumë palidhe. Se kupton këtë fakt. Proteinë, ve proteinë është, bro. Bravo, po një mullë që kash, ba. Po kry, bro. Hajde, këtë bro, po kry. Po kry, palidhe shumë. Proteina, a dhe i në pak pozitë keqe, sepse... Ja, i urej sukses, se më lojë valënë. U dash në deklaru që ka, po... A mund me su deklaru më për kërkom? U kry, u vërse. Kërkom për deklaru është... Po ecë. Ja po nëzijet, ja po ikë edhe... Papa! Për në lepa që i ka këtë. U kry, valënë. Valënë, mu takimim ka pëlqy, u konë shumë i mirë. E kom po një inë ma ndryshe me një takim, edhe pse një inë pak ma erët. Së përdi, më ka duke ma interesant, një tip pak ma i qelt. Mërgimit, kësha desht, mi thonë mërë ujtë se ka hup një erë, mo, më se hup, se mo së mënët mo të anë e mo mjë këthi për mas. Ja ka japë dhe një shonë, zve që shola kanë sukses. Falim deret. Grejti ka me thërë. Grejti ka kry. Imin e kam pa, së përshë ka pa. Dhe që për të thonë ty, që të të herë më ke thonë amatera, ku të gjonë për pjesën e... Po, amatera. Po pëse? Sepse... Në dashuri nuk e bëj me kushtë, sepse shumë regullat e emisionit nuk i dini të televizionit, po është fati mirë që ne punojmë pa kontrata, ju lojmë të lirë, jemi real, por nuk po e keni parasysh, sepse halo pa dalë të në televizion, është njëjtë mas një fshijet, i që fse thu sot, është data 7. Thu është data 7, edhe ti po del me datën 8, po thu është data 6, nuk shkone, ja. A ke parasysh? Jo. Nuk, para se me dalë, ku gjo, vesh po të më të një emisioni, po në fund fundit nuk është mërënsi emisioni. Në fund fundit është mërënsi ju me dalë qift, me kryu lidhe dhe shurisa. Te po të ndonë se Lulli po në deklarat publike, thot, ju bëjë thirje që të këtu në emision, dhe shumë së do shprej të shurin vëdhëm në emision, për së do shprejmë dhe jashtë. Po normal, po, po. A mo regullat, nasë që këna qitë regullat. Atëherë, kur nuk ke qitë regullat, jam i lirë. Regullat e emisionit janë mu njëftu qiftet këto, jo jashtë emisionit. Musë nuk e njëftu regullat. Nuk thash që te obligim kime mu njëftu në emision. Jo, mu ka qitë regullat. Mu Lulli nuk ka njëftu regullat dhe edhe. Elton, për me kalzu profesionalizëm, ma shikesh ka po të kjo, duhet me pas, që fse dojmë e bo në emision. Po ju, për kunder emisioneve të tjera, nuk kini këto regullat. Po. Po s'faku për thomë, si kur ta kuptonit botën e televizionit... Respektone, po. E kishit lonë disa sene vetëm për publikun që mos me... Që mos me hup kronologjinë në gjareve. Sepse pastaj na po doli mashtrus. Pse? Pa pas asë gjo, mu më shkruj njës të ojnë, ej, këta ku kënë qift i pash live, këta hënes kanë me majtë takim. E nuk e din që ju kini majtë, pëj takimit i në shku kini ongër drekë dhe i një dalë live. Kanë po njës. Që kjo është? Kur në? Unë e menoj që, menoj, unë e kumë vendus për fillimit, se për tre sajnë orë në ina bu pjesë e këti reality show, menoj që sa ma shumë e konë transparent, se ja kena bërç publikot, valen. E përse ata kumë vendus edhe në, sa ma pak me po, edhe ku majtë, dheri ta është i kontakte në privat me qika këtu, që e më kumë. Ki majtë pak, apo? Sa ma pak. Se? Se kumë vendus qatë këmë me thonë këtu. Po e që ata tjerë që së majnë kontakt, mas ne pizojnë që i ka përmetë të... Pizojnë, ta është në ashtë ta, izojnë, dhe i dikurit, shojnë, e për ta është i... Qa, hypë se të vrash, dhe s'pe brava, pipjen kjo. Mirë dhe mirë, nuk është transparenca veç, më thonë s'pe bëja tje përbëj këtu, transparenca është që tu me i kaldru këtë shamat. Po, valjo, po për drejsa e hupë atene, e hupë energjin të... Tu mojt kontakt në të nkuën privat, atëherë kur vjen këtu në metë, duke shkrejt, s'ki qa jep, mas ne. Valjona, ta spjegoj pak. Këta njerëzit këtu nuk e kajnë famën si dukuri të kuptume.
fama është një lloj përgjithësie ndaj aty në njerëzve të cilët janë fansat e juaj. Është një lloj përgjithësie. Ata njerëz që ju klikojnë dhe dojnë me ju pa, i intereson jeta juaj. Tash kontratat të cilën ju keni me ata njerëz jashtë televizionit, edhe me neve këtu duhet me gjetë bashkëpunim që mos më qit na me vonesë lajmet. Se na bojmë tjetër sem këtu, ju e delni me lajme të ju e se sot ka media gjithkush, keni TikTok, ka keni Instagrama, dilni në për Instagrama, jepni një deklarat, sot e ke lanë takimin, son të del me deklarat, që se takojmë mos dy ditve, takon, apidin, e boni konfuz, adhurusin e juj, se televizionit nuk i boni kur gjo, as emisionit, i boni konfuz njerëzit të cilët ju adhurojnë. Fix të atë ishtë në me të. Po, keni rastet me emisionet si motra që janë në televizionet e tjera, ku ju kanë tregu shumë mirë që kanë kontrata, kanë maraveshe, asë në live zgudzojnë me hi, asë nuk mujnë me bo komentime tjera e tjera rrët emisionet, ne ju kemi liju këto, sepse dojmë e qenë shumë rralë, por së faku ta respektojmë kohën, ororin, mos dolin disa sende para tjerave, që ka që vëshimi të lykë, kështë tjetër? E njëjta na ka ndodhur prapo përmendim me Petritin. Ne kalon takimin derisa u gjiru takimi ata veç që ndashonuam njëri me tjetrin edhe ka qenë shumë konfuze për gjithë ne. Kush do më fol për takim? Hajde, urdhno, sa më. Jo, kum fol, po tani në fond një pyetje deshta. Urdhno, bën e pyetjen thash. Po, që ton bë pyetjen për Petritin deshta me vete, po më interesoj pse be, po përmendet si shpesh, diçush. Sepse ka qenë pjesë e emisionit dhe ka qenë storie dhe ka qenë storie. Ama diçysh tashti, çto mos ja shpjegoj se ja ka fut kotrom se sekond. Jo, po për më diçysh jam të vërejt, ata e kanë. Jo. Ja shpjegojm se kanë kry tashti na sumbon këtej si ai. E kuptova. Sepse si një klub i futbollit ose i sportit, kur vjen me lut, edhe kur është u bolloja, thonë kjo është kampioni dy fërt. E njëni për kampionave të këti emisioni është Petriti. Ta shumë e bon. Një nga ku pashtë, është story e suksesit ti emisioni. Shkame bon të një. Edhe na kur dojmë me shku me kalëzu, nuk thojmë e kemi zonë vëndë e parë, po thojmë na imi emision që kreojmë qifte edhe kemi kriju këtë qefte. Po, më na dyqysh po bim keshbe, shka të më të përna. Po bje keshti, ti më rash po bje mirë. Samet, po? Para... Jo, mirë shumë, a i kejt, a mos se di pse. Para 2-3 jave, ka qenë Rigoni ullën ku është sot Greku, edhe ti ke thënë Rigonit, Petriti u ardhë vjetë edhe ka gjetë nusën, po, tia Luli o bo moderator, po. Ti ke mu plakën që të ka rikë. I ke thonë që ishtë të Rigonit. Dhe të sezon a ki më konë qëtoj. A i ke thonë? Po të më thonë ti e ke përmenë Petritin vetë. Po, mire kretë. Okej, okay, halalikov të atina. E të më thonë kure përmenë ti... Se të ashti ka që shpesh ti qështë... Kure përmenë ti... O sa me kena me folë për takimin të më s'kom po për ato... Fjallë të tuja që të binë menë. Qatë ka rëllë në menë, dja ke futë, ke pysë. Ve sa me folë, di shka me marve mendje, po hajtë po është zotin. Ka folë me zotin. Hajde, vazhdojna me inë. A ka dikush që të me folë për takim? E keni kry djem të gjithë. Dalim nga vajzat. Kri? Mirë, takim normal. Shala jetën edhe kaq. Veç e kaq. Okej, faleminderit. Asgjë. Nuk i çka më thon as ti, jo. Elame? Si, nuk din çka më thon, se ka shumë aty me fol, po s'din, nuk kanë. Gjelozojnë. Edhe gjelozojnë, se për një takim mos më di çka më folun as. Një më pak. Do të më jap një truk, më thon edhe më herët. Që tha? A po shihet që është një farë urrejtje pse ka ndodhur takimi soje? A do rapi nga një tru? Për me ditë që ka me folë për takem. Shu tru që harë nga të që s'ku që më thurë, apo kështu tru njëzish? Se nuk jepi, se i fje që... Nuk në i harë? Qa trunin që po të mungan ty, zemër, që s'po din që ka me folë për takem, që ato du me ta jepë? Takim normal, pra kaqë. Se se po duk në i takim wow, apo kush e di, se kam parë shumë herë më mirë. Por që takim normal, si që tjerët. Okej. Okay. Elame? Takimi më i mirë në botë. Më i mirë në botë? Oo. U përmendë ti prapë? Edhe gjatë kur kem të po takimin, thapë se për vlovi që mu për më përmendë në shakini kështë. Po zdi pse kanë marrë apetin që ashtu, si mërgimi, si kur krejtë dhe më pa. Jo, Lamja, kështu dojke dhe ke me na majtë pengë me luftu nga për ta. Nuk u ka na jo më abeti, apetin asë ti, asë Eltani, asë kërkush apetin, mu zonë shka ku jem ose shka ku i dikuj tjetër, apo kupton. Po zdi që ke marti,
Mendim jotu, ko asë kom që më thonë, që farinati ka mërgimin ty që kohëve të fundit, sahar që po folë kohëve të fundit, të mërë si një shembol që ti e konë të lujtë edhe që... Po sa di e valon që ta pysi mërgimin, që a ki mërgim? Jo, unë s'kam sen, po t'je shumë kona dhe unë e pjesë, për qatë arsia, edhe në... E ki i natin që e ka zgjedhë Eltonin, jo ty? Me pas i natin që ka zgjedhë Eltonin... Se që dhe herë t'i kondërshtanë. Që të ndrysh kisha reagu më stanin që këtë, për këtë punë, po... Thjesht... Që do e cej ka valon, se ju në kom pjesë edhe unë, po? Edhe... Je një i shfridzum për Elhames? Jo i shfridzum, si umë një, se... T'ka të drejtë edhe ma ka mërë menja edhe e kum dje, jo 100%, që ka pëlqim, do me thonë, veç për Eltonin, po e kum dje, a më shumë kundi sigurët. Kër e posh, do me thonë, sa o sa ati, u të reka dhe... Sa i shkon sa ati? Sa ati i shkon kish ka përci, më mas 12. Kish ka përci, më thonë pak vonje kujtu. Ja, ani, ma mirë vonë se kur. Ma mirë vonë se kur. I shala të tali shift mërë. A ta mërë mene që mujnë me dalë shift? Se di bre Valance, se di, së më merë mendja prej anës mërgimit, se ina okej, është në është ta ma e sigur, ta ma prej mërgimit se di. Politiko... Po s'kom kur gjo më rëbur mendimin të emë, pe jatë që... Me mikrofon, djelosh. Merë mikrofonin, por se si na tutë mi. Me mikrofon. Elhome, alo. Me mikrofon. Që ka ndjen një mërgimi për ty aloha? Qysh? Aje të gjeluzu pse o ka folë për mërgimin? Gjeluzu, për do vëtë me kryu debat e një bëkshu si... Po jo mërbur së këtë du me ban... Ka posh? E, zot në roj, s'kemi të me folë kur gjakë. Ja, po, se lhome, është të vërtej që i të ishti hundë, dhe të i të këshu me prish, me më ka papet të mërgimi. Po, si jam të ishti me prish, mërgur? Nuk dhijet atë, a i të ishti ajo. Unë jam të që është vala? Unë ja respektaj mendimin. A më ndonë që Eltoni në votim. Eltoni në votim. Nuk është tja parë që i bërë regullat vetë edhe në fund pytot pëse jam amater. Sepse i amater. Nuk mund është muqu si në bashkët babes me hi e me dalë. Eltoni në votim. Bile zdo të marë ndoshta asë parasysh asë mendimin e jujt, do të vendosim në vetë produksionje se shka do të bojim. Vazhdojmë. Agnesa ka me të pa falim duke. Po, veshë, tu më habit tash qashtë e Elhames. Pse ka këtë reagim këj me tyja? Ashtë halaj pa qarta qka? Po, zdi që ka unë edhe shmentimin temë, pësa e më ka përmend edhe në takim. Po? Unë që ata që e pesho për tha. Së po di, mërbur, s'ka me të me falë kur që akto. Kale më më do në pozë shikushmëris që e bo një Elhamia. Shikimit. Shikimin e patë dhe më thonë, ti është një shikim si mbus qeshje, edhe aty e pengo Eltonin, qaj e më do këqy, qaj e ndër në dërëmi. Se isha t'i këqy, isha me vëmendje t'i këqy. Së mundet më kona jo arsia dash më qupje emisionet. Po jo se... Po është arsia? Po se di as vetë arsien, shka kanë këto mes... Këto dy, se di arsien a mos... Së në ja, së në lidhë në të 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 Qështë së peshet, po? Jam të pas frikë për prognozëve të mija, mo? Se unë e thashtë që nuk zgatë, Lidhja. Sfoli, mo. Që kjo është problemi e emisionit njërës. Sepse ti mund është me thonë sa dushëm Lidhja, kur nuk e sfidon vetë vetën. Këtë emision sfidohen, edhe momentin që sfidohet këtu, i shihen reagimet e njërësve, edhe shihen pëlqimet, edhe shihen dedikimet. Kjo është që emisionit të animon me u qartësu se mos me u qartësu. Se shumë letë është, lull, i e kam pëlqenë, kom e të martu, du, kretë, më sta mervesh kërkush, e të ju, e të ju. Del këtu, provohesh, ka lajsh në folë, po një fjallë aj, një fjallë kë, një fjallë kë. Që për një levizje të Altini që ka pas gjatë emisionit që ndrejsa që 2-3 javë nuk o këtu. A mo gjithën që ka bo Eltoni nuk unë më kusë bërë... Abde, është... Ha? Qfar lëvizë, por? Po herë në fundit, kur ka dalë qëndresa dhe mos ka artë në miqenë? Po jo, mos këmë bo kur gjënë. Ti e kur? E vërtetës, nuk ka bo kur gjënë. Pse anës këmë bo iqë? Unë e zi asë pse bile. A pishe, po për që ata për to me misioni, për një lëvizë, thot e këqyri, se këqyri, e boni.
Po, çka xhelozia është e tepërt që e bani. Po, më thon diçka? Urdhna. Edhe bashkë për çata pun pëlqejn këta dy Ina edhe Mergimi, që janë të gut, po janë të lënë vetë pak kohë me këshyra, a janë për me të përshtatshëm për një lidhje ajo. Unë herën e kaluam më thash, këta dy janë të gut shumë. E çfarë është me një shikim dul Eltoni për emisionit. Ti e gjoni kuptim. Më shpejt pak. Prapë pa ja thëmë është amatër në këtë punë, edhe pse bashkë këtë fjallë, po rrenë është amatër në këtë punë. Kush do me folë? Urna? Po, Valena, me me thonë një fakt që pësho vetë me sytë mi. Elhomja, kur ke punat të takimi soj, për besmire që ju gjë besmire tha jëmë prejke jëma, se së janiti dhe me thonë të zerë. Kur erë punat të mërgimi, u prekë edhe poshë që e këshyri me një farë shikimi që se abidin, edhe kjo e undi e shumë gjelëzë edhe undi e kezë për që ata në është ta dollë dollë. Kemi e këshyri, a nësë përdi me që farë shikimi e këshyri. Po, po më do ke qeni të dash me shpik situatë. E shpikja i dash një vetë, nuk kem qa me bona, nuk jemi të shpik, jemi të sharu se na dul një epi emisionit. Po, pas një arsye. Adhurimi mirë. Okej, e shohim si do të vjen matutja. Urna Agnes, rreth takimit. Takimi është ka shumë i mirë. Një mërgim më i shlirt dhe një më e butë. Po mendoj që këta dy kanë me pas një tardhë me bashk. Këtë mirat ja uroj kujt do të. Nuk ka më tepër diçka. Shumë jo. Thjesht i merrni çikat këto. Se dia keni edhe xhelozinë një natë tjetër që ti komentoni më gat. Po si do qoftë kujo? Publiku është që sofoni. Gjithçysh do të përzim fjalët mia te ja. Pa mikrofon mos fal, sa më ato dhe mos ndërhy. Fal, tash çka kimon thon fal, pa të dalë. I parasha sanat shumë thash. Çysh? Kur gjon. I parasha sanat shumë tarmën. Mirë okje. Sot. Një mesazh e kam për fon për këtë, se unë thash vetë pak të lëmja e poshtë, fish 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 kur më të koncentruam në sekond po. Një mesazh e kam për fon për këtë kotrit. Takimet i banën çysh kanë desh, ndoshta inshallah nuk i kanë nërmend më. Se në kanë lehë qëta epizod të për me, kështu në është asë i opin fonë. Sametit qëto 4 më duhet edhe ondër në ka po neve. Edhe di Samet se edhe në... Kër juve deve u kry, a për tjertë. Ta shtik tokit në lajfa, apo me qëpak se edhe në lajfa e kumë njën me kënë hike, au që ato 4 në emision, au që ato 4 më duhet të t'i djekë Sametit se... Jo që e komentojnë mas shumë jo. Në emisionin Sametit në përbojnë. Po, amo, so puna, amo Sametit... A jetë i shpion? Jo. E pse fol për emisionin lajë? Jo mërë s'kum fol, asë njëherë, në grobë kum fol njëherë. Okay. Amo Sametit... Dhe lajë fol, Samet, në atë njënë abu dalë qëna. Unë e dishka u kry të qëndrej, te Agnes, unë e po të thamë dishka u kry. Që fa theti se së t'niva? Urna, fol në për lojëve. Takimi ka pos, kaqë shumë emocione, o konë kaqë takimi mirë, pi që asaj anë s'ka ardhë, heq asë një komend për femnave, qatë shumë, s'po du me thonë për krejtë. Kanë gjëllëzi, isha Allah ju rritët. S'po du të furë kaq pak për këtë takim. Isha Allah ju rritët, sepse qikat jem ka bojkotojnë këtë takim. Pa, për shka kene ardhë? Sepse existon një aleon, sa t'jene rrën në dy. Diçka duhet me thonë, vetëm edhe diçka duhet me thonë për korekci. Kur të folin 8 vetë, 10 vetë, e japë një menim. Qikat nuk mundën me shpik shprehje treja, edhe Lehemja, edhe Agnesa, edhe qikat nalt. Janë shprehje të harxhuve kur i vjen momenti këtyre me fol. Jo, unë po mendoj. Mund të jetë ajo një, mund të jetë Antigon, por secili e shfaq prizmën e vet, thot për prizmën s'ta me kështu pash. Edhe pe vreçës kanë qef, domethën me pa inën, se tash unë këtu me bëm i pa që i pëlqen një djalun e i përkraj, domethën këtu s'po kanë qef më përkramu, s'po kanë qef më pa mirë. E po Leja, foli një fjalë të mirë dhe e hëngër shamatën. A për tina, jo, dhe qikat janë për në halë. Reagimin e ftyrës që ja kanë dalu djemë, këta e vrejnë ma mirë që shfolë për një mashko. O në njës për kuptaj që ta është takimi... Po laj është me thonë me gojë. Takimi i ka 20 minuta. 28. 28, bërë, a përshani, do të thatë atës mujna tem mu hargjitë. Çdo kush e ka po diçka për vitin. Bitë gjitha unë këy na ndi shumë mirë dhe inshallah na shkon hala më mirë. Kjo ka rëndësi. Po faleminderit. Po rrokit e meriton mira. Bravo. Kam një pyetje, masi po afrohem ka fundit folim tash rreth takimit, do se ende me Misharuina se jekon më e mbyllta deri tash. Nëse nuk vazhdon pëlqimi matutje, po supozojmë që do të vazhdon. Çka do të ndodh më atë gjysmë zarmë? A kemë e bajt, a kemë e kthy? Nëse nuk vazhdon, nuk e maj normal, nëse vazhdon e maj. Aja po... Jo, e maj si kujtim, prej tina respekt. E maj si kujtim. Po. Dhe më thonë, gjysmën e zemrës për jetë do t'ja majsh. Po ta nëse... shë durat, ja majsh. Do me thonë, mja këthy, pse?
Se ka një të gajop me domethënje, nuk ka vishë haqë që të dërë, e ka një domethënje, thot, nëse t'jap edhe copa tjera të zemrës, tash, a t'jap ka i grim, edhe gjysë komplet, nuk e di. Ka si vishë gjysën e ki për momentin. E di. Ma shumë. Mërgim? Urnova, Lën. Që t'punën e zemrës, për më interesan, qka do të ndodhë, nëse nuk do të vazhdojnë pëlqimi i ju. Alon, kisha dhonë mas pika parë mësë mi qume në të heqë njerë atë, në qofë se zdo, qofë se nuk vazhdojnë. Juve mësë që shpojnë mërë zëtë, mësë që mënë të ndodhë atë, me menu vishë pozitë. Musa të punër, se mu më vyjnë që si debate. Jo, po të kuptoj, po mas mirë të njerë mi qume njerë pozitive, tardmen, do me thonën, mi qume në që mu hekë që e gjysë, po mu shtu edhe një gjysë tjetër, mu bu një zemër komplet, a për qofë se shec, ajo, balon, na këtë njerës, a i s'ka njerës e martum janë dohe. Unë menoj që një lidhën e se nuk është e fort fillim, s'ka më konë kur asë njerë. Po që po ta mërmejnë aty dasha, është e fort këtë lidhën? Nuk ka, s'ka dhe të fort, jo, absolut. Êshtë shumë thjesht një lidhje e zhagëshme. Qysh është e fort për ty? Du të më forcum në ditë parë është. Në ditë parë? Po. Ja, është të vërtet. Qysh më forcum në ditë parë? Po, në dy anë forcum lidhja, nëse dy persona ka një përqenë, por, ditën e parë, s'kam pëse me menu që atë shumë nga. Njëre, ju një një pëshpak, ju një me një moshë, nuk një moshë atë vogla, ju normal që gjithmonë një person e ka një histori, ti ki një histori, kjo e ka një histori. Një nuk du të më mvarë për historive kalune, ju du të më mvarë për momente të caktune tash që jene. Ju du të më pas, ju du të më pas, ta është paga shumë. Në që të hamë si piloti marinar të bëmi të fuqishëm. Urna? Marinoj po paj që hanë spinaq që bëti fort, po thotë. Spjegoma që ato dash, në mund të se. Urna, e spjegova. Filma vizatimor për folin. Po folin se zdinë ma shumë që ashtë folin, filmat i ka pa. Elhaumi atë. Qëtësi? Ti eshtë? Qëtë me njërëzë që kam? Kri nuk je personajë? Jo, harova. Ti eshtë mëne e thash, e pash takimin, më përqe takimi, po ju e thatë kjo, thatë ta mendoj shumë. Pa nuk po duket. Ti po thu ta mendoj shumë, unë nëse nuk shohë për shumë të ju dy njësër, edhe takime ju, vetëm në mision, atëheri bjenë që ju një të shumë të sotë minë tjetërin. Ju matë një gjonat tani për tani, ku jeti, ku jeti, edhe vazhdo në mënjarë. Pa i tash në shumë e vetë në... Gjera të vazhdo një ojë, në asë mëjna me njëherë. Nuk jenë kundë të shtime vetë, në dash. Ju, dë gjëmë, nuk është që s'ka të drejtë. Ti s'mun me prit tash për shembull ti me fol me inën vetëm në misionin tjetër me një takim tjetër. Dash, çka po don? Ti ta mendoj, po presim tash takime të tjera në misione të tjera. Është e vonshme ajo. Ej, apo don ti tash më thon që hiç mos e çoj më larg për çoj na punën Eltonit edhe Elhames. Jo, ka lidhje, jena në lidhje. Edhe që shka ndodhë? Jo, ti e përri për vetë, tu më pëlqen, okay. E bonin të akim që më pëlqej, prej sotit jam me inën, kaq. Kata, lje, shumë gabim e ki, shumë gabim e ki, dash, je të gutë shumë ti. Ta shumë gabim, dash, unë e pasë sënimin e mshatë ato tjerat. Një lidhje, dhe kjo të dash. Nuk pres me u deklaru kuj për mu, me arë vajzat tjera këtu edhe këmë e pasë sunimin më shef, dhe me thonë të vajzat tjera, jo. Edhe një lidhja shkon kadal të forcu, lidhja shkon kadal të forcu, nuk mujën e pëjdi të sporë minerë me dosh 100% e tani. Lidhja forcuot me takime, edhe jashtë emision, dhe vetëm në emision. Kadal dhe burti, alo, që ti të takim që e këna po. Ma e rëtëse, për dojnë a mi bu takimet në emision, të ashtë ti po pret jashtë emisionit. Tash ma e të foli që ka shumë emision. Ti po bjen shumë kundështë me vetën. Ta po foli që ka po shumë emision, që ka i për tjerë. Ti po thumë me dalë në privatisht, apo? Po, mu dalë me dalë dhe privatisht. Po ti neve në erë për nga si gjyron, ma e rët nga si gjyrove takimet mi bu qito që, e jo, jashtë ashtë i thu, jashtë, nësë po mirë është veshë në loku gjeshti. Gre, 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 hajde, fëllë. Nuk thash, ma herët, takimet mi bu qito. Thash takimet, nuk i diju në qka bojnë këta jashtë emision, takimet po analizoj, vetëm qka po ishon televizion. Okej, e kuptum, urnandi. Si do që tjetë, gjithë kush ka drejt në mënyrën e vetë me zgjedhë qysh e bon lidhjen. Nuk mundën me marë modelet të fiksume, sepse dashnia nuk ka asë një model fiks. Nuk eksiston një model se si dikush ish dashurua dhe ka vdek bashk, duke pas një rrugë, se cili e kemi rrugën tonë. Pse ka bo Petriti shpejt, ose Eltoni, ose ajo, ose këta nuk dojnë mi bo shpejt, unë nuk e di pse do këtë dash ty kjo të gjatë që diqme edhe që ka të habit. Njerëzit janë matë pjekun, nuk dojnë me vendosë shpejt, edhe që ka të keqe këto. Një, e dyta,
sa në disa herë njëtë jena dashuru, unë te kush do pineve këto, asë njerë nuk ka qenë njëjtë, a kanë qenë gjithmonë regullat e njëjta? A di pse... Nuk ekziston një regull e definume për të tonë. A di ku e vrejta unë një dëmonë ishte njëjtë, si Eltoni edhe Elhomja, që dëmonë kam pos takimit më hershme edhe kam pos dëmonës marveshe prap u lidhën. Unë e vrejta të Ina, kur i tha dëmonë, mos fol, dëmonë aja pjesa, nëse këta si janë me një lidhje, Ina po e tregon... Ina nuk i tha mos fol... që mos fol, po mos fol për takimin me tjetër. Po mirë, i tha mos fol takimin tjetër, dhe më një bjenë që kjo po mundosh me sëndu... Për tjetër kanë kur është takimi me mu. Ti po mundosh me sëndu një djallë, nëse ti nuk i lidhë. Jo, asë njëherë, absolut. Ne t'ju drejtove me një mënyrë. Jo, absolut, jo, absolut. Nuk jam ajo femen që kom qef me i po... Nuk drejtove me një shëqërore. Jo, absolut, jo, e ki keq kuptu, dash, e ki keq kuptu. Nëse ky fol... E një ta gjo po mdoll. Nëse ky fol... E një ta gjo, Eltoni, që shë pat me... Tu pas ka dhe sët... E një ta gjarës. Po mund është asë stop me bo. Më falë. Urna. Nuk i thash na të kuptim, po për diri sa fol kënë takim tem për një takim e një qik tjetër mu mullë poshtë. Amo, është pak ma e respekt nëse këtome një dion takim. Ja gjumë me një formë tjetër i thumë mësë folë, jo në atë mënyrë që e thotë. Po i thash mësë folë për takime tjera. E shifë një nxirim se nuk e ka thonë në asë një mënyrë. E shifë një nxirim. E shojnë. E shifë një nxirim se nuk e ka thonë në asë një mënyrë. Urdhën ke. Nuk jam unë ajo femen që kom qefë mi e urdhën në moshkullit. Krejt... Do është janë një si qëtërkun, dull qëtërkun, se s'pa që ka me folë, ta është dole ke qëtër të. Nuk e kini vrejt një detaj takimit, ose kini arru. Nuk e kini vrejt një detaj takimit. Një detaj takimit, Ina i thotë, pëlqime për qika tjera, ose që thotë jo, nuk për thomë mos dilë takime, dilë takime dhe njoftot e tjera. Po jo me bo gjithë shka mas një më këthuj prap tonë. Që do thotë Ina nuk i thotë, tash mos folë ti ose më zbonë. Ju përkujtova këto që pëse kini arru. E nësi kini arru dhe se me tja ju kalëzhej që kompania Sigma General, me përnor Besnik Musliu në shkryu si motër e kompanis Zvicrone Sigma Tech GmbH ku krynë këto shërbime. Pastrim general, mirëmbajtje të sheshëve, parqeve dhe oborëve, dezinfektim, pastrim të tepijave dhe gjitha llojet për pastrim. Transport për pastrim të tepijave do të bëhet falas në gjithë Kosovën. Kompania Sigma General do të filloj me shërbim intenzivisht për i datës 3 janar 2022 pra këtu në Kosovë. Gjitha shënime që po ishini për termine, mundi përmes rrjeteve sociale apo përmes telefonave, ndërsa lokacioni i firmes është në shtime Belinc, në Ferizaj, si dhe do të bëhet hapja së shpeti dhe në komunat e tjera. Faleminderit shumë, Kompania Sigma General. Është në Zvicër në Bern edhe një kompanie cila bën instalimin e ujit dhe instalimin e nxemeve. Një ekip e fort, Dërguti House Technic AG në Bern, e cila i bën gjitha llojet e instalimeve, çka do që keni me uj dhe me nxemje, prej projektit e deri në finalizim, me sanitarijet gjitha ato ja u bojnë këta. Mos harroni në Bern këtë numër të telefonit, vetëm thirrni, thuni it's my love, garant keni zbritje. Faleminderit shumë. Dërsa përveshje tona, si zakonisht tash ma keni mësu që është Moda City, që i kanë pru modelet më të bukura edhe për këtë fund vit, ka dhe tesha solemne në përfesta tash në Mentor Center në Ferizaj, bojnë shitjen online, mundi me përësitja u binë me post, po bojnë edhe shitjen me shumis për gjithë ju që dëni me hapë butik edhe dëni me u furnizu. Faleminderit, Moda City. Me që a keni diçka tjetër më shtu për këtë lidhen. Deshta me këthy fjallën që ma tha, do shi dënë me folë diçka për zinë qka folë, dhe në nënstop i përpësëritin këtë fjallë, këtë fjallë që ti tha, ti e tha. Mune? Deshte me folë diçka, po nuk diçka folë. Ja, shumë nga vëme pas ke mërë, ti apë që si i koncentrumë me vla. Po folë një shumë vërëm. Ja, anë një gjerim e shumë, me ka vëme ki. Thash, do shi janë nisi që tërkun, janë nisi me një qëtër sen, dull që tërkun. E është nxjerim, s'ka lidhje. Okej, shojmë gjitha nxjerë. S'ka lidhje. S'ka lidhje. Miq, që fëse s'keni diçka tjetër për rrëth takimit dhe kësaj lidhje, Ina, a kime vazhdu? Vala, në në normal që s'du me ndru pëlqimin as takimit nuk i ndraj. Nëse dëmë këj me ndru atër. Nuk do të ndodhë të shtunën që kur thomë me zgjedh takim. Me zgjedh dikën tjetër? Jo dikon tjetër, se është drejta jote, po mësë më më thonë këtë javë për poshoj.
Ska mu pëshimin. Pse? Dojmë një shtuj ma shpet. Vesh me latim. Patash, qyshe, jej me bojmë edhe na. Dhe me thonë shtu në në qëfë se të vesë, kënë kemi pas të takim? Po shemë, ba. Qa kemi thonë? Halo, s'ka arë dhe shtu në, ja, dhe të me këshirë më s'po gabon kënë ajsan, me najqin. Dhe shtu në, na? Po. Jo, dhe të shtu në në miqë, dhe të kemi një tjetër sistem takimeve. Dhe të vje baba Dimri, edhe dhe t'ju jebë dhëra takime se cilit. Do të jenë takime që i caktën babadimi, me shart apo si, nuk e dim atë veç babadimi. Kështu që, e shtunja do tjetë shumë interesant të shojmë se qka do delë kush me kam, qysh tek, edhe do problemet të cilat ndërkoj kem për i disa lidheve të kris me bardhin, prej problemeve që Agnesës gjithmonë po i dalin me djem, tashmonë adullë edhe një problem tjetër, veç për ty dhe në fund do t'jemë, Thanjoni dhe Iku. Real Madrid dhe me Barcelona. Dhe në fund, tha, do t'jem edhe Iku. Ta shojmë, do ta shojmë ato t'je. Falim dhe shumë të gjithë besonte, kaq ke për sonte, natën e mirë.